Gjirokastra përkujton 8 vjetorin e hyrjes në UNESCO, një ekspozit me foto arkitekture nga 5 vende të Ballkanit, përfshirë edhe Shqipërinë, ka qelur si parin e aktiviteteve. Artan Shkreli thot se Gjirokastra është vendi ideal për të ekspozuar këto vlera. Nga Shqipëria janë 10, janë paraqitur, ka 10 fotografi që janë 10 monumente ndryshme. Nga Katedrala Katolike e Shkodrës në Veri, përfshirë Shqipërinë e mesme ku është Kalaja Elbasanit apo xhamia e Tembeut në Tiranë dhe deri në Gjirokastër ku ka fotografi edhe nga Gjirokastra, Berati e tjera. Panajiri i kulinarisë dhe artizanatit në rrugët e pazarit të vjetër ofroi punime etnografike, punime druri, qilimash, qendistari e tjerë. Duke pasur një traditë të vjetër te dyqani im, faktikisht po bashkoj me të tjerët për të festuar 8 vjetorin e hyrjes në UNESCO Gjirokastrës. Përpiqemi të nxjerrim artikujt ton, punime që shprehin qytetin, simbolizojnë qytetin edhe normale dhe pjesë nga Shqipëria. Kreativiteti i disa grave artizane të cilat janë pjesë e këtij projekti është shpalosur sot në këto tavolina. Shpresojmë që dhe urojmë që ky projekt të ketë vazhdimsi. Bashkia Gjirokastër ka nderuar me mirënjohjen e qytetit dhe tituj nderi personazhe të qytetarisë gjirokastrite, të cilët kanë kontribuar në ngritjen e vlerave të qytetit muze.